Shikos të ndëruar, mirë mbrëma, mirë se po takohemi bashkë edhe këtë të hënë në Libero. Sonte në hapje të emisionit do t'ua lexoj një letër të një poeti brazilian me shumë domethënie. I numrova vitet e mia dhe zbulova se më kanë mbetur më pak vite për të jetuar nga ato që kam jetuar deri më sot. Ndihem si ai fëmijat që i kanë dhuruar një kuti me ëmbëlsira. Të parat i hëngri me kënaqësi, por kur e pa se i kanë mbetur vetëm pak, nisi t'i haj me kujdes dhe t'i shijoj tamam. Nuk kam më kohë për konferencat pafundme, ku diskutohet për statute, rregulla, procedura dhe dispozita të brendshme, duke e ditur se asgjë s'do të arrihet. Nuk kam më kohë të duroj njerëz absurd, të cilët përkundër moshës nuk janë rritur ende. Nuk kam më kohë të luftoj kundër të papjekurve. Nuk dua të marr pjesë në tubime ku marshojnë ego të fryra. Zduroj dot manipuluesit dhe oportunistët. Më nevrikosin gjelozët që përpiqen t'i diskreditojnë të aftit me qëllim që të përvetësojnë vendet, talentet dhe sukseset e tyre. Tepër e shkurtër është jeta ime për diskutuar për tituj gazetash. E dua përmbajtjen sepse shpirti tim po i ngutet. Nuk kanë mbetur shumë ëmbëlsira në kuti. Dua ta kaloj jetën me njerëz që i stolis cilëtërsia njerëzore. Me njerëz që mund tallen me gabimet e tyre, me njerëz cilve nuk u rritet mendja me sukseset e tyre, me njerëz që e din ku e kanë vendin dhe nuk i ikin obligimeve të tyre, me ata që mbrojnë dinitetin njerëzor dhe vetëm duan të jenë në anën e së vërtetës, drejtësisë dhe integritetit. Kjo është ajo që jetën e bën të vlefshme për ta jetuar. Dua që t'jemi rrethuar me njerëz që din të prekin zemrën e të tjerve, me njerëz që pas goditjeve të rënda që kanë marrë nga jeta, janë mësuar të rriten dhe ruajnë ledhatimet e shpirtit. Po, jam për ngut, po ngutëm të jetoj me atë intensitet që mund të më falë pjekuria. Nuk dua të hargjoj kot asnjë ëmbëlsirë që më kam mbetur derin kuti. Jam i sigurt se janë më të ëmbla se ato që i kam shijuar. Qëllimi im është arrit tek caku i fundit në paqe me vetveten, me më dashurit e mi dhe me ndërgjegjen time. I kemi dy jetë dhe e dyta fillon kur e kupton se e ke vetëm një. Kjo pra ishte një letër me një mesazh shumë të fuqishëm që anë mban botës ka prekur shumë zemra njerëzore dhe është shpërndar pa ta kënaqësinë që ta sjell për ju të lexuar në gjuhën shqipe. Të kthehemi tek emisioni. Tre mysafirët e edicionit të sonëm janë shumë të veçantë. Që të tre janë nga komuniteti bosnjak. Me ne është politikanja shumë e njohur në Kosovë dhe e respektuar Duda Balje, e cila është edhe deputete në Parlamentin e Kosovës. Po ashtu, kemi në studio sportistin Remzo Mustafiç, i cili e përfaqëson Kosovën në gara ndërkombëtare si bokser, si dhe Denis Hudutin, këngëtar. I mirëpresim që të tre në studio. Mirëmbrëma, Duda, mirë se erdhe në Libero. Mirëmbrëma, mirë se u gjatë, faleminderit shumë për thirrjen, është kënaqësi vërtet. Mirëmbrëma, Remzo, mirëmbrëma, Denis. Mirëmbrëma. Shumë simbolik ky ekip i yt. Një bokser, mos me guxu kush me të nguc, edhe një këngëtar që të bëjmë atmosferë. Po shka me bëni sigurim, a e dini, është rëndësishëm edhe me nota, me kënga, është vërtet është kënaqësi, edhe unë mendoj se sot e bëjmë një emision shumë interesant, sepse kemi histori interesant. Faleminderit shumë, para se të flasim me ju, të ndjekim një kronik dhe kthehemi në studio.
Jemi këtyr në studio, një kronik përmbledhës e kështu, duket patë një kritik, diçka. Jo, qyren, do më thënë, se cili shteti fillon prej kushtetuta, do më thënë, na kemi kushtetut. Edhe në kushtetuta, e dini qësh jemi na definum. Do më thënë, në Kosovë janë shqiptarët, sërb, edhe të tjertë. Do më thënë, na komunitet jemi të tjertë. Do më thënë, veç fjalimi është diqysh ofenduse të tjertë. Do më thënë, si jemi definu qysh duhet. Edhe në fakt në regjistrimi e popullsisë e fundit, sërbat kanë bojkotu. Edhe tash me numra, me matematik, na jemi, do më thënë, si boshnjakët e dytë. Pas shqiptarve jemi na me numër e popullsisë. Unë e për veti, ajdin, po du më thënë, se na jemi autohton këtu. Ok, kjo është e rëndësishme. Në fund nëse janë nisi muzën për numra, i prishim mua betë, sepse në Balkan për numra jemi prish. E rëndësishme është të ndiheni si në shtëpin tuaj autokton. Po, kemi qene edhe para luftës, edhe në koha luftës, edhe pas luftës, moti, do më tënë, kemi histori, dhe unë jam shumë krenarë se unë e nuk e japë Kosovën veç shqiptarve. Edhe pak është edhe në emi pak pronara. Po, pa dyshim. Mirë, Duda, nëse e shenë në përgjithësi, si jetojnë komuniteti boshnjak, nacionaliteti boshnjak, sot në Kosovë? Na në letër, në ligjeve kemi shumë drejtë, shkruma veç. Për ku duhet me implementu, do më thonë drejtët cili kemi, këtu kemi pak problem. Dhe do më thonë, non-stop jemi të luftu për drejta. Kur jetë të luftu, ti nuk i drejtët cili mund është veç me mare edhe me shfrudzu. Do më thonë, na jemi të luftu për drejtave, cilina kemi edhe shkrume me ligjë. Do më thonë, shumica institucioneve janë të shke ligjën, sepse nuk kemi ma shumë se 5%, do më thonë, veç me vendin e punës. Masa ne jemi diskriminum, jo prej shqiptarve, jemi diskriminum shumë prej komuniteti sërbës, sepse se cili, do më thonë, konkurs cili o shkrume, edhe nëse shkrujt atje komunitetve, zakonisht ka qenë komuniteti sërbë. Tash janë pak anësh, sepse janë të bojkotu edhe puna mrenda institucioneve, edhe në kuvent, edhe në qeveri, edhe ku do, por diri tash qështu ka qenë. Ma shumë kemi qenë diskriminuar për anën e komuniteti sërbe, se për të tjertë. Përsa i takon komunave, ku jeni më mirë të përfasuar? Në komuna e Prizreni, Dregashit edhe Pesë. Dhe më thonë, këto tri komuna janë më mirë? Po, edhe në Mitrovicë, dhe më thonë, kemi një numër bukur e madhë boshnjakve, por atje është një pjesë e Kosovës cilë është shumë senzitiv, edhe ata vërtet kanë problema atje. Jemi të luftu, tash kemi edhe nën kryetarin e qytetit, do më thënë politikisht jemi të provu me bajtë në komë non-stop, por nuk është lehtë. Po për te politikës, kështu si jeton komuniteti boshnjak në Kosovë? Me qëfar punë është merët, ku është i punësuar, qëfar halë është ka? Po, na jemi një komunitet shumë butë. Ne jemi punëtor, ne jemi shok. Edhe shumica jemi të jetu në për fshatra, për shembul në Prizren, kemi, do më thonë, pjesë e Reçanit, kur jeni të shku në rruga e Prevalës, kemi Zhupën, edhe kemi Podgorin, në Dragash kemi, do më thonë, fshatrat në cili jetojnë veç boshnjakët edhe komuniteti Goran, në pej një pjesë e Pejës, do më thonë, Vitomirice, edhe këtu jemi koncentru ma shumë. Janë shumë urtë, pak janë të punonën për institucioneve, me tokë, me turizm, do më thonë qështu, do më thonë une mendoj se jemi një, diqysh, Kosovë është ma bukur me neve, sepse vërtet jemi, kur nuk mundësh me dëgju se një boshnjak ka bodi shka e keqë. Do më thonë, nuk kemi kriminel, nuk kemi, do më thonë, non-stop kemi punu me rritë Kosovën, do më thonë, në një nivel shumë duhur, do më thonë, cili meriton. Që, unë e jam deputetja, për shambull, du më thonë, 13 vite, kur nuk kam votu, kur gjo kundër Kosovës. Do më thonë, jemi shumë konstruktiv, jemi transparent, jemi të provu, do më thonë, me gjithë vendin cili na e meritojmë rrenda e Kosovës. Dhe këto është shumë rësishë. Remzo, ju jeni bokser, jetoni në Mitrovicë. Mitrovicë, po në pjesën veriore. Ta u prezento pak qëfar jetë e bën, ku jeton, si jeton, si të shkon dita jote si bokser në Mitrovicë? Po jetoj në pjesën veriore në Mitrovicë. Si gjdo sportist, dita shkon të ushtru në për sola sportive. Sa herë në ditë ushtranë? Tash për momentin jem të ushtru ka dy herë në ditje, vrapim në mëngjes edhe mas dite sol me trenerin tim.
Kurse kur jam në për përgaditjeve, të ushtru për gora ndërkombëtore edhe kampionate, jam duke ushtruar ka 3 herë në ditje. Kur ke filluar me boksin? Si fillove me boksin ti? Po fillova me vllahun tim, i kom pos 14 vjeç, ama me 19 vjeç i kom fillu me sport. Ke dikon familje që u marr me boks apo rastësisht e gjetë veten? Jo, rastësisht, unë edhe vllahi im që ashtë rastësisht. Ku ushtron? Në pjesën jugore? Jo, ushtron në pjesën jugore. Shkollën e kom kry në pjesën jugore, veç jetoj në pjesën veriore. Në pjesën veriore ka më shumë serb, pak bosnjak, po. Pak shqiptar. Si jeton ju atje në atë pjesë? Po, ke shoqëri nga dy komunitete tjera? Jo, kam shoqëri veç shqiptar. Vetëm shqiptarët, nga serbët nuk keni shoqëri, nuk keni... Jena arrit bashkë edhe e kom kry shkollën me ta bashkë, krejt duke ushtruar me shqiptarë. Brenda klubit jeni shumë që ushtroni ju? Po, po, jena ofër 15 veta, ushtrojna, gjdo dit jemi bashkë, para dite, mas dite, jena si një familje. Si është organizuar klubi? Kush e ka organizuar, kush e mban? Klubi është jo qeveritor, klubin e mon treniri Mehmet Agjoni me neve në zonësa. Sa gara i ke zhvilluar, sa luftra i ke zhvilluar, sa humbje, sa fitore? Po, i kom zhvilluar shumë gara, si për shembull gara ma e rëndësishme është kampionati evropian, ku e kom zonë venin e tretë, medaljen e bronzë në Kosovën. A më kështu edhe jam kampioni 5 fisht i Kosovës në kategorinë e rëndë. Kampioni 5 fisht i Kosovës? E meriton një duar trokit e zonë, ose... 5 herë kampioni Kosovës i bjen gjitha to loj. Herën e porë, jom bu 2018-ën, tani gjdo vit më rene e kom brojt titullin dheri 2022-ën, kur jëm bu për herën e 5 kampion. Sa vjeç ke qenë kur jesh pallë për herë parë kampion? 16 vjeç. 16 vjeçar? Kundërshtari sa vjeç ka qenë? Nuk e di sa vjet ka pas. Kush? Kundërshtari që e ke mund në finale për shemë. Po, njëjt që ashtu e... A mosha e njëjt? Po, mosha e njëjt, kategoria e njëjt. E mban mend lojën e parë? Po, e. Në Prishtinë, kunder bokserit i Fush Kosovës. A është ma vështirë me boksu për t'uja në një intervjistë me fullë gjurë Shqipër? Jo, ja. Se përshdo që jetë djërësit. Jo, e super, jo. Me zorshme ka. Me zorshme me fullë. Tu ma më kollaj boks. Kollaj, në dhe të. A ty veç i më shakë. Bilës janë të fullë, jo që. Cila ka qenë lufta ma e vështirë që e ke pasë? Po, ma e vështirë në kampionatin evropian, ku jëmë re për venin e dytë ose e tretë në gjusën finale, kunder bokserit Ukrajin. Normal, kom humbur me pika, amo u konë... Luftë e barabar. Po, barabar, taj, u konë ma shumë provoj. Normal. Ukrajina është veni ku boksi është numër... Nëzit Kliçko? Po, ku është boksi numër... Edhe, pysyka, si ishte kjo tash? Cili... Edhe një kampion tani i Ukrajinës është? Po, Aleksandar Jusuk, Vasili Lomachenko, ko Tolivar boksera. Edhe Kosova ka, edhe shqiptarët kanë boksirë, kusht pëlqenë prej Kosovarve? Po, është Luan Krasnici, Hagi Robin Krasnici, ata jënë që kanë bërë historinë në Kosovë. Po, nga më të kaluarit, këtu më të vjetërit, i mbanë mënd, i kujtonë? Po, është Mehmet Bugujevci, Aziz Salihu, Gjevdet Peci, Nazif Goshi, shumë boksirat e mirë dhe me shumë provoj. Stili i cilit pëlqenë, mu pëmduk është ma shumë si Gjevdet Peci, ha? Po, Gjevdet Peci u konë që krynë para vokti, që shpojnë anë. Okej. Po, edhe Aziz Salihu u konë kategoria e ronë, stilin e mirë ka posë. Cilat janë qëllimet tua, planet tua, qëfar do të bësht tani? Do të vazhdosht në boksin amator, deri në lojra olimpika, apo do të kalosht në atë profesionist? Po, normal, qëllimet janë si gjdo sportistit me arritë shumë suksese, si me mu bo kampion në Evrope, kampion bote,
normal edhe kampion olimpiod me në zonë verën e tretë në lojrat olimpike. A mu besoj që njëherë në boks amator, tani edhe pse jo boks profesionist. Ke menduar që kosh jashtë Kosovës? Po... Për shkak perspektivës së boksit? Po, po, kam menduar, a mu njëherë pori këtë me bu ma shumë provoj, ma shumë suksese. Brenda klubit, ka edhe kolegë të tjerë nga komuniteti bosnjak apo të gjithë shqiptar? Jo, vetëm jo në mune. Si të kanë prit? Si kalon me ta? Mirë, mirë. Si që e ceka, jena si një familje, gjithë ditë bashkë. Ma shumë rina atë si me prindë. Ma shumë bokë se me prindë? Po, po, qashtë. Oke. Ndryshe nuk shkonë suksesit. Ke shkuar në Bosnjë, ke marrë pjesë në përgara, ke boksuar edhe me kolegë komunitetit bosnjak? Po, po, nuk kom boksuar me kolegë komunitetit bosnjak, amu kom nejtë shumë me ta, edhe jëmë konë zdiso erë në Bosnjë, kom boksu në turnire ndërkomtare, ku e kom bo shumë provoj e mirë, e kom njoftu shumë njerëzë, që e nesër me shku për qefë, kom durë qelë. Do t'a përfaqësoje Bosnjën nëse të kërkojnë në lojra olimpike për shembull? Kush do të lejon këta? Nuk e lejon nga këtu. Nuk e lejon. Normal. Ishte pyetje provokative, mos më përgjigj këtu. Vazhdo bokso për flamurin e Kosovës. Po normal. Faleminderit shumë. Ndërkohë, Denisi do t'na këndoj sot. Do t'na bëj shumë atmosferë. Nuk e fletë Shqipën, do të në ndimoj Tuda për përkëthim. Pak me se mundëm, po, do të provoj. Edho në jo ma, kështë problem. Denis, pëlqen këngët Shqipe? Sdo për dis, albët s'ke pesme. Jeste, naravno. Pre svega bi skoristio priliku ovako da se zahvalim vama na pozivu. Drago mi što sam večeras ovde, što sam vaš gost. I moram da kažem da je predivan ambijent, da su svi super, oduševljen sam. I naravno... Naravno, moram zaista da pohvalim ove predivne dame, ovu predivnu publiku. Svake čast. E ta shkush ka kuptu, ka kuptu. Jo, në faktë është të falim dhe rësë. Ua përbledhim, do më thonë shprek në arsin që është... Po, është pjesë e emisionit. I mori pak me të mirë zojat. Po. Sepse kur të këndoj ka nevoj për atmosferë, ka nevoj për përkraje. Ambienti po i pëlqen. Ka me këndu një këngë shqipe ma vonë. Ku këndon zakonisht? Uglavnom radim svuda po Evropi, najviše sam ovde na Kosovu, najviše nastupam na Kosovu, radim bošnjačka veselja, svadbe, radim klubove, tako da svuda uglavnom. Po, në ma shumë ti është në Kosovë, është në për, do më thonë, darsma edhe krejt, do më thonë, shka na, kur jemi të festu, Denisi është zakonisht prezent të na, është ka përgjithësi veç për atmosferë, edhe vërtet të na është shumë njoshëm, është kënu edhe kënga tradicionale edhe këto moderne, ka provu disa herë me bo kombinim, edhe shumë A është kjo këngëtari ma i famshëm i momentit i juaj? Po ta është të na në Kosovë, po. Ok, a e pak guin shtrejt? Jemi të bu marveshja. Ku përfiton ma shumë, Kosova në diaspor? Kosova. Kosova. Ma durlek të kemi. Kur ke filluar ti të këndosh? Ka si po që dhe pevës? Pa znaš kako, uglavnom sve je to krenulo od malih nogu, pošto ja inače potičem iz muzičke familije. Moji sa mamine strane su muzičari, muzička familija, tako da uglavnom od malih nogu, od svoje sedme godine. Në më tonë, kam qenë shumë vogël prej vitin e 7, për prej familje në nënës, ata kanë, do më tonë, familja me kënga, me kretë, me përvoje madhë, edhe në fakt ka marrë prej ata edhe ka vazhdu. Kur ka qenë shumë vogël, prej 7 vite. Ke kënduar dikune për televizionet Kosovës? Ke marrë pjesë në për emisionet televizive në Kosovë, apo jo? Uglavnom, bio sem gost u nekim emisijama në Kosovu. Više sam gost u Bosni tamo. Okej. Domtan ma shumë je në Bosnje. Da. Ke ndo një këngë në gjuhën bosnjake që është atje i dëgjuar në Bosnje? Këngë tënde, autoriale? Tvoja pesma, znači autorska pesma koja se mnogo sluša recimo u Bosni. Naravno, ja imam nekoliko svoje pesme. U planu su još dve, tri pesme koje uskoro izlaze.
Uradio sam i duet, jedan duet sa Aldinom Bajić, ona je jedna od najpoznatijih pevačica tamo u Bosni. Tako da, naravno, ima pesma koja je jako slušana i koja je jako dobro prošla za sada. Puka pas edhe kënga, dhe më thonë, vetës, cili është shumë dëgjushëm edhe në Bosnë, edhe ka pas një duet me një këngëtare e Bosnës cili është shumë njohur atje. Dhe më thonë, është të provu me bo bashkëpunim me ata, po? Në për festivale në Bosnje, ke marrë pjesë? Ke dëshirë të marrësh pjesë? Në festivali më u Bosnë, dali si bio prisutën. I dali më zhelu dhe bërshëm. Da, bio sam në, mislim dhe dva festivala bila. I takođe i ovde na Kosovu su bila par festivala koji sam nastupao, tako da... Koliko će ne pjesni sa festivala, edhe ati edhe që në Kosovu të napo. Cilat këngë të pëlqenë ti këndosht? Qëfar është žanri që ti këndonë? Pa znaš kako, uglavnom, ja volim da pevam sve. Sve? Da. Uglavnom, ali sebe pronalazim u folku. Najviše pevam folk muziku, a slušam sve. Volim da slušam i pop, i jazz, svaku vrstu muzike. Okej, dhe më tanë ma shumë në muzikën folk. Cila është një këngë ma e mira në gjuhën bosnjake populore, folk, që ti e këndonë, që të përqenë? Pa, ja mislim da je jedan od najvećih hitova... Narodne muzike. Kako na Balkanu, tako i šire, mogu da kažem slobodno, pesma Sve je laž, koju peva Dino Merže. Nadam se da znate pesma. Përveć kësaj, diçka populore? Narodno nešto, od naših starih pesama. Pa da, postoji Sevdalinke, naravno, koji... Sevdalinke? Da, da. Ja ne znam to. Sevdalinka është janë kënga vjetër, do më thonë, cili janë, do më thonë, me një mesaj special, do më thonë. A na e bënë pak një pjesë aty, ku je ullun? El mosh dohtë përvësh mdeo, ne ki se dalë. Moj dilë bere, ku të se Zonja është kënga e vjetër. A i shto i mene ne povede. Faleminderit. Bravo. Tani, rava është për ti që të na interpretosh këngën e Dino Merlin, Sve e lash. Skena për ty. Hvala.
Faleminderit, Denis. Faleminderit, orkestra. Me Denisin kemi kërkuar që të këndoj edhe në gjuhën shqipe. Po, në gjuhën shqipe ka me valzu edhe Duda. Cila është kënga që ki qef me gnu shqip? Zemra. Zoja. A ma bak me Zoja. Denis, faleminderit. Faleminderit shumë. Faleminderit shumë. E meriton edhe Duart Rokitën e ju. Faleminderit shumë. Urdo valon. Këngën shqipe ke këndu ma mirë se bosnjakisht. Po, ha? Drago mi, drago mi. Ka pa qëllim me impresionu. Ishte, mora që do snimim i ne ku Albans Kupesh. Të pëlqenë këngët Shqipe? Shumë. Shumë. I këndon edhe në dasma të bosnjakve? Po shumë. Po? Po shumë. Zakonisht kërë na e dojmë me nëzit atmosferën. Si bëni një dasëm ju Duda? Në shpjego sepse traditat i kemi të njëta. Traditat praktikisht kemi e njëtë. Do më thënë darësma njemi të bu njëtë, kulturën njemi njëtë. Do më thënë diqysh edhe kënga njëtë. Na e përdojmë, na e në Kosovë përdojmë kënga e din këto bashkë për me atmosferën, e din me ma shumë energji. Unë e mendoj se jemi shumë afer, edhe me, do më thënë, me tradita, me histori, me kulturën. Jemi fakt bashkë moti edhe nuk e dalën shumë. Denis, me këtë do të doje të bëje një dueti, një këngëtar apo këngëtare shqiptare. Kusht pëlqen? Në kamion pred lëzhikoju, eto, jam i vërë lëratë së një. Zgjithë, në gjithë, kusht pëlqen ty? Ja, inë që najvishë volim dhe slushëm Shkurt e Gashi. Shkurt e Gashi? Okej, do më tante folku, diqka tjetër? Dafina Zeshiri? Može tajna. Može tajna, okej. Da, mogli bi da napravimo neki dobar fazon. Nije loše. Je li dobra ideja? Dobra ideja. Faleminderit. Po dënë me bot duet me tajnën, jo me Dafina Zeqirën. E kap qytetet, pra ndaj ka Prizrenit. Po, Prizrenit është, po. Qashtë është? Komshi. Ne jemi lokalista, Prizrenit pak po.
Lokalista. Mirë, Duda, kështu, përsa i takon traditave, janë duke i ruajtur komuniteti Bosnjak Kosovë? Po, shumë. Shumë. Për shembull, që une, do më thonë, me fillë për vetës, unë këto veshje tradicionale shumë jam të pëlqyu. Edhe kam transferu, do më thonë, edhe në fëmijëve, do më thonë, këtë tradita edhe kultura shpis. Unë jam martu shumë me eri, për shembull, edhe na, do më thonë, une aloj pëlqen, do më thonë, këtë momenti kur vjeri, për shembull, in në dhomë, ti me qunë në kompë. Do më thonë, që tradita unë kam për cilë edhe të fëmive, tash, do më thonë, vjeri, kurin na jemi krejt në këmë, do më thonë. Diqësh është, ka pas ma shumë shpirt, do më thonë, këto tradita edhe respektimi i traditës është në fakt një pashqyre e familjes. Edhe unë e mendoj se është shumë rëndësishme, edhe unë jam të provu, pa marë parasysh se është koha e shpejt, koha, do më thonë, ndryshon edhe njerëzë edhe mënyre e mendimit edhe krejt, por prapë se prapë tradita duhet me qenë një basë, unë e mendoj. Oke. Remzo, qëfar muzike ti të gjënë? Edhe Shqip, edhe Bosnjakisht. Njajtë. Prej Shqiptarve, kusht të pëlqenë ty? Po, Sabre Fejzolohu. Që qërë e thajmë të tradicional? Oke. Si, muzike tradicionale. Merë pjesë në për aktivitete, në përndeja të Shqiptarve, në pjesën jugore, kështu? Po, normal. Si kalon, mirë? Mirë, me shoqni, mirë, super. Dojë të martuesh me një shqiptare ti? Po, të këshyru. Të këshyru. Po, qësh është foti? Në parim nuk është kundër. Nuk është kundër. Qësh është foti? Duda, ka diçka interesante që Bosnja edhe juve u avështërson, do më thonë, të shkoni në Bosnje. Duhet viza, duhet pasaporta. A nuk është penges për komunitetin e juaj kjo? Qush bre, për mua është pika ma e dhimshme, diqësh, edhe kam provu me reagu. Unë në fakt para 2 vite, ma pak se 2 vite, kam bën një letër hapur të Dodiku. Sepse Dodika atje, ata kam shumë politika e mbranshme komplikum. Ata kam drejta të veta, do më thonë ata në 3 persona, nëse veç një person votën kunder, ata nuk mundën me kalu, do më thonë, naj propozim qeverisë ose kuvendit. Pra me konsensus është kjo. Po, edhe këtu Dodiku është zakonisht prezent, edhe zakonisht është kunder, si cili aktivitet cili na jemi të marë, do më thonë, me Kosovën. Edhe diqysh është vërtet pa logik. Do më thonë, Serbia nuk ka pranu Kosovën si shteti pavarur, por na në Serbi mundëmi me shku me letër njoftim, në Bosne nuk mundëmi me shku. Do më thonë, shumë kam kompliku, edhe reciprociteti është kësu, do më thonë, nëse ata nuk e lojmë, nuk e lojmë edhe na. Tash në koha e fundit kemi pas një marveshje në cili na kemi kalu edhe në qeveri, edhe në kuvend, por ata jo, edhe ndyqysh është shumë komplikume edhe edhe ta, adin, sa janë komplikum mrenda e Bosnës Hercegovinës, ata shumë pak kanë koha, adin, me këqyrë jashtë, edhe në Republika Sëpska është si pika e dzes, ma e dzes në Bosnë Hercegovina, edhe qështu janë, edhe qëmi... Sepse, në qovë se do t'ishte më e letë, kam përshtypjen që shumë të rinë dhe treja nga komuniteti juaj, edhe do t'kishin më shumë perspektivë në shkollim, për shembul, në universitete, në Bosnje, e gjitha këto... E shini si penges për ju, faktin që do të mirë një viza, keni probleme? Është shkelje drejtave, do më thonë, ti nuk mund të shme leviz në shtetë cili i ki shumë afer, edhe në fakt është, nuk e di, këto është diqysh, veç na jemi të vujtë këtu, sepse sërbët, komuniteti sërbë në Kosovë, ata kanë letër njoftime sërbise dhe shumë lehtë janë të shku. Veç diqysh për neve dhe shqiptarve kanë bo qeli mishtë, veç na mos me shku lirisht atje. Tash me dorzu për vizën ose në Macedoni, ose në Tiran, viza shumë shtrend, edhe na, për shembul, me pasaporti diplomatika të kanë refuzu disa herë, do më thonë është vërtet. Êshtë pa kuptim. Êshtë pa kuptim. Po, juve si kur të kishit mundësi lëvizje, do të shkonit më shpesh? Po, po, pëse jo, me në përgora, në përgaditje se boshko, tu duke ushtruar, pëse jo. O, veç me haqe vapa edhe bureka atje. E, po. Si shkonë ki? E, jo, makedonsku dokumentaciju i tako idem. Ka pasaporti Macedonisë edhe shumë shlecht për me udhetu. Nuk ka nevoj për vizë. Do më dhe tje pas këtë gjithë në liberalizime. Ti nuk e di. Duda, ku ka mësë shumë ti komuniteti juaj nevoj që ti jepet për krahje? Në qëfar fusha? E parë, do më thonë,
moralisht, me emocion. Do më thënë, është shumë rëndësishëm, do më thënë, për se cili Boshnjak me ndjej se Kosovo është shteti i Boshnjakve. Do më thënë, une shpesh, do më thënë, jam ofendum, do më thënë, ofendimi maj madh për mua është, nëse une folim për shembull gjuha Boshnjakisht me asistente në për Prishtinë dhe kalon një person ka thënë, ti e shkia. Për shembull, për mua është papranueshëm, une nuk e pranoj këto. Veç gjuha serbokroate, do më thënë, ndoshta është adin se gjuha sërbe ma shumë, për prapë se prapë edhe na jemi të shfrëzu këtë gjuhën, do më thonë është gjuha boshnjakisht, bosanski jezik, cili është shumë, do më thonë, afer e sërbis, për nuk është sërbisht. Edhe, do më thonë, e parë, na, do më thonë, duhet Kosovo, se cili qytetari Kosovës me ditë se na jetojmë këtu, edhe na nuk jemi sërbë. Dhe më thëmë, të është si hapin e parë. Masa ne është përkrahje në sistemi edukativ, dhe më thëmë, shumë është rëndësishëm. Edhe, dhe më thëmë, na me pas sa ma shumë kontakt me shqiptarë, sepse për neve është shumë rëndësishëm edhe me mësu gjuha shqipe, sepse kretë në universiteti këtu, dhe më thëmë, kretë rinia, mas shkollën e mesme, vinë në Prishtinë, në universiteti i Prishtinës, kur është ligjerata veç në gjuha shqipe. Dhe më thëmë, për neve është prapë shumë rëndësishëm, ajdin me din edhe gjuhën. Gjuhën është ma lehtë për me sukurje në kontakt me njërës, ajdin edhe dhe qësh. Dhe më thëmë, kemi disa hapa cili nuk janë qaqë rëndë për shteti, për veç duhet të adin një vullneti e mirë për më respektu. To që i thot, Duda, si shihni ju? Qëfar nevoja ka më imediate kështu komuniteti juaj? Për shkollim? Për qëfar mbështetjet do të duaj kishte më shumë për ju? Po në çdo aspekt. Në çdo aspekt, do më thonë, përgjithësi ka nevoj për mbështetje. Si e sheti, do të doje të performoje më shumë të shqiptarët, për shembull, kishte koncertet për bashkë këta? Dali bi vishë vëllë dhe se dhe budu shukon të këtu sa albanci më dhe peva të zajtë, dhe dhime të zajtë një qëke koncerte. Naravno. Bilo bi mi drago, bilo bi mi čast. Në për kënga, në për kultura, në për kështu, njerëz janë të lidhë me zveti. Janë të lidhë? Po. Po në politikë jo? Po në politikë, mirë jemi. Njëherë pozitë, njëherë opozitë, jemi të mu balansa. Një karakteristike e komunitetit juaj është po ashtu si e shqiptarve edhe gërbeti. Po. Ka shumë në diasporë. Po, ma shumë se këtu tash në këtë moment, për fatë keqë. Ma shumë atje, do më thënë kemi në e shëqata shumë fuqishëm në Zhvicër, në Gjermani, në Francë, do më thënë, prapë se prapë ata kanë shumë emocion në Kosovë, edhe si cili prea ta ka bo shpien, është edhe të shqiptarve e njëjtë, ka bo shpien e ma 3-4-6, 4-4-6, është dhe ditë në vitë është këtu, për prapë se prapë a e din, do më thënë, qësh janë të bu pasuria atje, ata në të investu në Kosovë e parë. Për shumitë se nuk kanë plan për në këthun me jetur në Kosovë. Kështë është pika shumë dimishme për neve. Ka edhe dëshira që të ikin të rinjët? Tash po. Dicush është atmosfera që shtumë në Kosovë. Krejta ta po donë me provu që shush atje. Por une mendoj se edhe na jemi të provu me ofru këtu tash në Kosovë disa mundësia, mos me shku jashtë. Sepse e din... Ndoshta është mirë në Zhvicër, ose në Gjermani, ose kudo, por kur nuk jesh shtëpi? Kur nuk jesh shtëpi? Kur. Mirë, Duda, faleminderit shumë për këtë pjesë të parë të emisionit. I falenderoj edhe Gjem që ishin me ty, sepse në pjesën e dytë bisedën do të bëjmë vetëm me ty. I falenderoj shumë për këngët që interpretoj. Pashtu edhe për historinë të ndër dhe turoj shumë suksese. Turoj që ta përfaqësosh Kosovën në gara ndërkombëtare sa më shumë. Do të kthehemi në pjesën e dytë në intervistë vetëm me Dudën.
Faleminderit Driloni, faleminderit Driloni, faleminderit orkestra. Gati që ju kam këtu, shikun të ruar, jemi këtyr në pjesën e dytë, është momenti që t'i falenderojmë sponsorët. E falenderojmë agjencinë e fluturimeve Euroair Direct, e cila së fundmi është bërë pjesë e jona. Udhëtimi nga Gjermania për në Kosova, po anasjeltas, nuk ka qenë kur më i letë, ndërsa Euroair Direct është përkushtuar t'ju ofroj klientëve të saj përvojën më të mirë të mundshme të udhëtimit. Një nga avantazhet kryesore të zgjedhjes së kësaj agjencie është partneriteti i saj me kompaninë prestigjioze Eurowings. Euroair Direct përdor teknologjinë moderne për rezervimet online. Pavarësisht arsyes së udhëtimit, Euroair Direct është zgjedhja juaj përfundimtare për udhëtime pa probleme. Në çdo kohë, vetëm me Euroair Direct. Faleminderit shumë. E falenderojmë edhe Golden Eagle, që është lider në Kosovë për pijet energjike më të mirat në vend dhe rajon dhe është simboli cilësisë dhe shijes së përkryer. Golden Eagle ka filluar që ta pushtoj botën duke qenë prezent në më shumë se 30 vende të huaja. Faleminderit shumë kompania Frutex. E falenderojmë edhe ujin rrugove që vazhdon të jetë me ne sepse ne gjithmonë kemi nevojë për ujë të shëndetshëm. E kompania rrugove përmes ujit na e sjell natyrën e bjeshkëve të rrugovës brenda shtëpive tona, në Kosovë apo kudo që e konsumojmë. Uji rrugove sjell tek ju pamjen më të re të ujit me dizajnin unik nga letra, materiali i cili riciklohet dhe e ruan ambientin. E pifshi për shnet. Faleminderit shumë ujë rrugove. Patos dhe Perfeta janë brendet fuqishme ndërkombëtare, të cilat i falenderojmë që janë bërë pjesë e Liberos. Patos dhe Perfeta janë partner ideal të shitjes, po ashtu kanë shërbime të jashtëzakonshme ndaj konsumatorit dhe rrjetit të furnizimit. Faleminderit shumë Patos dhe Perfeta. E falenderojmë edhe UPay Card, që është kartel prepaid Mastercard pa llogari bankare, pa mirëmbajtje mujore, pa provizion. Përdoret për bljerjet në çdo post, si dhe për bljerjet online brenda dhe jashtë Kosovës. Ndërsa ju duke bler me UPay përfitoni bonus apo cashback sa herë që blini në bizneset të cilat kanë marrëveshje me Western Union. Faleminderit edhe një herë Western Union. Si gjithmonë në fund e falenderoj Gjox, që sa herë jam në Libero më furnizon me këpuca, me Gjox edhe këmbët tuaja marrin frym. Faleminderit shumë Gjox. Ta pra ishin sponsorët e emisionin, ndërkohë jemi kthyer në pjesën e dytë me mysafirën tonë. Para se të flasim tani në një intervist me fotografi dhe rëfime që ju prezentojnë juve në gjitha dimensionet si politikane dhe qytetare e Kosovës, të ndjekim një biografi tuaj. E tham që nuk është e lehtë të jesh politikan e femër në Kosovë, e sidomos kur je nga një komunitet. Si ka qenë rrugëtimi për ty deri sot në politikë? Unë kam qenë në politikë shumë, diqysh, pa plan. Kam qenë 7 zanë në gjallin e tretë, dhe në fakt kam qenë në lista e koalicioni vakatit për shkak ata nuk kam pas femër. Do më thonë, të na femrat shumë nuk janë shumë interesuar për politikë, edhe tash me registru listë në KCZ, dy mashkull një femër duhet me qëtë, edhe ata ka mungu edhe një femër,
edhe kanë ardhur te unë shtëpi, hajde ama letër njoftimit, veç me plotsu këtë listën, e din shumë çtu pa plan. Edhe unë kam thonë, ama unë nuk e planifikoj, s'ka lidhje veç ai din emër, biemër, veç me plotsu listën. Do që është vërtet ka qenë pa plan, edhe pa, unë nuk kam pas ndonjë interesim. Por masa ne që shka kalu kohë mrenda e politikës, unë, do më thonë, kam gjetë vetën, edhe tash politika është pjesë e jetës teme. Do më thonë, unë nuk mundë me nda, unë jam, edhe me politikë jam edhe në punë, edhe shpi, edhe kur jam në rrugë, do më thonë, unë tash ndjej politikës e pjesë e jetës vërtet, shto diqme. Do më thonë, pa planu bërë pjesë e listës, po kur fitove? Qështu prap pa plan. Kam qenë ftyra pa njofshëm, edhe ndi qështu edhin ta votues Bosnjak, ka thonë, hajde e jepim një shansë, edhin, që qërë është një gruja e ri. Vërtet nuk kam pas plan, vërtet nuk kam pas plan, por kam pas shumë vota, edhe postin e parë kam... A bërë fushata, dole me kërku vota? Po, kam shku me ata bashkë, por pa informata shumë, ajdin, nuk kam ditë shka me folë me njerë, sëpse nuk kam pas informata shka kam bu para fushatës, ajdin, në cili pjesë më duhet, ajdin, me folë ma shumë, ku nuk duhet me folë ma shumë, edhe, do më thonë, masa ne e postin e parë kam marë si drejtorisha e bordit hidrogen një gorë në Prizren, e këtu ka qenë si hapin e parë kur une, në fakt kam pa vetën se une mund me bo këtë punë, jam shumë mirë me kontakt me njërës, do më thonë, une e pëlqej këto, edhe masa ne ma shumë sa... Derin atë ko, qëfar bëje ti, me qëfar merëshe? Kam qenë veçnusa. Veçnuse? Po, edhe plan ka pas me linë tre fmi, sepse qështu kam planifiko prej moshës e vogël, edhe kam shku në provima shpi, kam shku ma shumë për Novi Sad gjdo muj, ka 3-4 herë, kam ja provima atje, edhe dyqysh kam da një pjesën e jetës edin me formu familjes, une me ndjej mirë, sepse këto ka qenë vërtet një prej planet maj serios, që unë kam pas, do më thonë, tre fmive, non-stop kam planifiku me jetë me pas tre fmi, edhe qyqyrë për Zotit tash kam, na kemi, edhe do më qenë, kam qenë koha kur kam ja provima për master në Novi Sad, edhe qështu ma se ne i kam bo kombinim edhe që ku jam tash. Novi Sad është vendi ku je rritur, në fakt, e? Po, edhe prinderit kam atje, vlau është atje, gjusma e familjes janë atje. Si e kujton Novi Sadin? Ke nostalgji, malë për Novi Sadin? Po, në fillim po, tash jo. Tash mo jo, sepse diqysh nuk mundë me jetu. Nga Novi Sadi ka artë nuse në fshatrat e... Në Prizren. Imaginoje. Po. Opse se merë që burrin atje? Jo. Na edhe të babi jemi shumë tradicional, edhe arsye pse ata kanë ardhë në Kosovë, unë kam qenë arsye kryesor, mos me gjeja atje naj, kush nuk duhet. Edhe kemi ardhë në Kosovë, edhe me njerë, në më tonë vërtet kam qenë në moshë. Nuk je po pishman kur? Jo. As pak? Jo, as pak. As pak. Ndërko, si një boshnjake që jetoje në Novi Sad, si ndihesh atje? Kishe shoqëri, komunitetet, ishin bashkjetesa në nivel, sepse koha kur ke jetuar, kur i rritur, kishte luftra, nisi gjithë qka prishej? Po, është, ka qenë shumë komplikse, vërtet, dhe une edhe në Vojvodinë, dhe qysh kam qenë komunitetë. Edhe atje kam qenë pakic. Në fakt, komplet jetën jam pakic. Dë qysh është... Atje, do më thënë unë, atje ata mi ka thirë shqiptare, një shqiptare e vogële, edhin. Kur ka marrë këtu, dë qysh ma mirë ka qenë për koha e luftës, edhin, këto kretë koha e luftës, pas luftës... Unë veç me familje e burit, na jemi një familje shumë e vogël, shumë e madhe e burit, shumë e madhe, vërtet. Në fakt një mahal kemi, do më thonë, shumë shpia në Largja Arbana në Prizren, edhe kemi jetu bashkë, nuk kam pas bashkë shumë shoqëri. Do më thonë, kur kam minë në politikë, kam njësa i din me socializu ma shumë në shoqëri e kosovare këtu, edhe por mirë, a i din... Dicëm shë jam shumë plëtsum, edhe jam shumë kënaqër, edhe me shtetin teme, edhe me një jetën, edhe me karjerën që shkëm bodë dheri tash, unë jam shumë kënaqër. Kur u zgjodhe për herë të parë deputete, e kujton? Si ishte ai moment? Qërshjo... Qëfar i thoje vetës? Qëfar qëllime shkishe?
Po, kam qenë edhe lumtur edhe kam pas friga shumë, sepse ha mund me bo këto. Do më thonë, mangësia ma e madhë ka qenë se unë nuk kam ditë gjuha shqipe. Edhe këto me përkëthim është shumë komplikse. Unë nuk e besoj se mund është me funksionu me përkëthim. Nuk mund është asë me pas informatë, edhe në deficit i informatëve, nuk mund është me reagu që është duhet. Nuk e kuptoj, do më thonë, sendja. Diri ti e marish, do më thonë, përkëthim. Ata ka ose kam përla me zvetën, ose ka bo, ka përfundu me punë. Do më thonë, vërtet nuk mund është me qenë sukseshëm. Edhe kur kam kuptu këto, me njerë kam fillu me mësime privat, do më thonë, klasa privat e gjuha Shqipe. Edhe, do më thonë, vërtet kam gjetë vetën ma shumë, edhe kam djej ma stabil, kur kam, do më thonë, kur kam fillu me mësu, gjuha nuk është lehtë, vërtet. Por një faliminderim, e madhë, e kretë kolega, do më thonë, asë një herë nuk kanë keshë. Unë kam bugë shumë gabime, edhe satë jam të bugë gabime, por asë një herë nuk kanë keshë. Veç ka thonë, duhet veç vazhdo, do më thonë, veç qështu duhet me thonë, do më thonë, shumë përkrahje e madhë, kam pasë mrenda e kuvendit. E pasë frikë se do të qeshen? Po. Do më thonë, vërtet kam, do më thonë, kapin e parë, ma e vërshtirë, din, kur e thonë, hajtë more, edhe nëse kesha, din, une, nuk kam gjuhën shpisa, din, edhe kur kam rahatu vetën, do më thonë, ma shumë kam. Ka qenë më vërshtirë të mësosh gjuhën? Ta shkruash apo të flasësh? Jo, shkrim. Me shkrim? Me shkrim. Edhe ne kemi probleme me shkrim. Vërtet, vërtet nuk është listë. Cila është fjala më e vërshtirë për ti? O, shumë fjallë, fshisa. Fshisa? Aha, dhe që shumë është vështirë ka përka mësu. Edhe kur kam fillu me mësu gjuhën, e din, veç terma politike, sepse kanë qenë ma e rësishëm për mua, e din, ligja, po, kretë, kretë. Por kur kam, e din, në rrugë, e din, me shoqë, e din, vërtet, ka qenë shumë vështirë për me mësu këto gjuha, e din, do më thonë, terma e shpisa, do më thonë, me shpegu që shëndjesh, ose vërtet nuk është lehtë, edhe nuk ka qenë shumë lehtë për mu. Por prapë se prapë shumë. Dhe qofë komplimentet të lumët, e këmësuar gjuhën shqipe. Do të qojmë një fotografi të parën dhe të na komentoni, sepse ka të bëj me angazhimin tuaj dhe gjithë qka që ju bëni si deputet. Po, o, momenti, a i din, ma e lumët në jetën temë, është ka qenë amandamenti 27, është amandamenti për blerje aparati, do me thonë, ereja të rezatimit. Amandamenti ka qenë 1.8 milion, në fakt është amandamenti ma e manë cili ga bo në historie e kuvendit një deputet. Na zakonisht kemi bo amandamenta, edhin, për kukza, për mura, që shtë për këto ka qenë një prej amandamenti ma e serios, edhe nuk kam pas përkrahje në Komision për Bugjet e Financa, pa marë parasush se unë jam atje antar. Por në parlament të kanë përkrahur, kur kanë dodhur kjo? Në bugjeti e jo fundit, para fundit. Para fundit. Po, do më thonë, kur kam pa, a din, një përparësie e kur je deputet e komunitetve, është se e mirë edhe me pozita edhe me opozita. Edhe dyqysh kam logari se mund dhe me kalu në kuvend, pa marë parasusht se nuk kam pas përkrahje e komisionit, por kam qitë në sekletë e madhe edhe Ministrë e Financeve dhe Kryeministrë, sepse shumë është shumë serios, edhe në fakt kam riziku shtetin me shku në ledzimin e tretë bugjetin, sepse vërtet është shumë asë shumë serios, por tash kam shku në repartje onkologjisë, ata të kam bli aparatin edhe jam nga gati për me mundu. Êshtë në regullë gjithë shka tani me? Po, është ekzekutuar? Edhe vërtet është një prej pika ma e kryesor në karierën tame, vërtet. Je krenare? Shumë. Po si erdhe deri të kjoj amandament, e identifikove vetë që është problem, apo kishe kërkes? Po, ju, shpesh jam në repartje onkologjisë, shpesh. Do më thonë, une... Krejt, do më thonë, pacienta me kancerin në komuniteti Boshnjak, unë kam për cilë atje. Gjdo dit jam atje, gjdo dy dit. Tash, do më thonë, ma shumë edhe me komuniteti shqiptar, vërtet jam shumë afërë edhe me mjekët atje. Kemi një tim rekulueshëm atje, me kushtet në cili ata janë të punu, janë shumë motivum, edhe motra medicinale dhe mjekët edhe krejt.
edhe kam pas se është lista e pritjes është shumë e madhe, domethënë kushtet nuk janë bash çu duhet më qen, edhe e blerja e këtë aparati në veç me lehtu, domethënë pacientët që kanë kancer sa më lehtë me kalu, edhe është një preaparat i më avancuar tash. Turqia ka edhe tash na. Vërtet është shumë. Kur do të jetë në funksion? Për disa muaj do të aktivizohet. Për disa muaj do të jetë në funksion. Ok, një lajm shumë i mirë. Përgëzojmë. Pra kjo është një punë. E, këto është lufta. Këto janë ministrë dhe kryeministrë në momenti para votimit e amandamenti. Vërtet, do më tonë. Unë e kryeministrë, bile, asë nuk kam qyrë në sytë, sepse kam ditë që është shumë nervoz. Shumë serios, vërtet. Dhe ata nuk kanë planifiku me kalu amandamenti. Dhe masën e unë kam qitë ministrë, do më tonë, në pozita ku duhet me gjatë. Sepse amandementi kur kalon me vote e deputetve, është puna e ministrit financeve me gjithë me njura qështek. Edhe pare, do më thonë, pas votimit duhet me transferu me njerë në repartin e onkologjisë, edhe do më thonë, në momenti kur kemi përfundu me votat, kur unë kam pas vota mjaftueshëm, këtu ka përfundu puna e deputetit. Masa ne është ministrë ka pas obligim, edhe ka vërtet ka kru. Kari ke thonë këtu ministrit? Punë nuk po më intereson, mandati ka kalu, hati gjete tash mjetët, po vërtet kam pas përkrakje, jo edhe grupi grave, do më thonë, asni deputeti nuk ka qenë kunder, do më thonë, edhe kam pas përkrakje me vota, edhe kretë femra mrende kuvendit, vërtet do më thonë, ndoshta unë kam shkrua mandamenti, por përkrakje kam pas komplet se cili deputeti cili ka qenë mrende kuvendit. Edhe një faliminderim veçantë. Dhe kure ke parasysh që nuk je tash me pushtetin, tash je në opozitë? Jo. Apo je edhane? Kur une mendoj se nuk duhet, une nuk je votoj. Jam shumë jo disciplinum, vërtet. Po kam pas disa pika në koha e fundit, kur nuk kam qenë mendimin e njëtë si qeveri. Për shambull për trustin. Qeveria ka qenë kundur, unë kam qenë për kodi civil. Për të klasin pak ma dhonë për këtë pjesë. Por disa pika kur unë e vetë kam thonë se jo nuk mundëm, po na jemi bashkë, por unë nuk e mendoj që shtu që shju mendoni, edhe nuk mundëm. Do më thonë, me njëra në që shune funksionoj, si deputetja është, nuk jam vërtet, nuk jam disciplinuar, nuk mundën asë një prej qeveris me thonë duda ti pa tjetër duhet me bo këto. Une nuk e funksionë, nëse une mendoj se nuk është mirë, edhe nësë është gabim, une veproj qësh une mendoj se është ma mirë. Për shambull për trustin, unë kam kuptu se është shumë rëndësishëm për qytetarit e Kosovës, edhe nuk kam dalë kundër qytetarve, vërtet. Kam dalë kundër qeveris, por jo kundër qytetarve. Dë bëjnë presion këto raste? Kemi thirje. Thirje edhe mesaj. Po ti nuk... Nuk shënë pe? Jo, une mendoj se tash edhe qeveria ka kuptu se une nuk e funksionaj në këtë minjur, do më thonë. Kemi pas edhe zgjedje e guvernatori, banka qëndrore, do më thonë, disa pika shumë rëndësishëm për shteti, do më thonë, kur une në fakt kam pas mendimin personale dhe kam vepru deri fund që shumë kam mendu. Okej, komplimente. Kalim të fotografia tjetër. E, këto është prapë një prej, do më thonë, momente veçantë në jetën tam. 8 marsi, unë kam blej proteza për femrat cili kanë apuntu më gjirit, edhe kam blej perika. Vetë kam vendos me blej, ata nuk kam pas në rempartin në onkologjisë, edhe une vetë kam vendos për 80 gra kam blej, edhe këto është momenti shpërndarjes. Vërtet shumë me emocion, do më thonë, kemi kesh bashk, kemi kajt bashk, vërtet një, une nuk kur nuk e haroj këto momenta, vërtet. Në më thonë, përveç në parlament je shumë e angazhuar në aktivitetet tila humanitare, që kryesisht ju ndimon grave. E po. Pse e bën këta? Sëmës une mendoj se diqysh nuk kemi primar. Nuk kemi primar, nuk kemi, do më thonë, nuk kemi në vendin ku na duhet si femra e Kosovës me qenë, edhe unë e zgjet pika në cili jemi ma e dopt. Edhe në fakt shkoj në këtë rrug, ajdin, me femra cili janë me afsit të kufizum, me femra cili janë, do më thonë, me smundje shumë rëndë, vërtet jam non-stop në kontakt me ata. Na jemi shokë.
Nëse une jam shumë, edin si person, jam shumë butë, diqysh, edhe kur e takoj njëherë, do më thonë, unë jam ta shoqa me gjysma e pacienteve mrenda onkologjisë. Vërtet. A nuk ta humb kjo pak fokusin nga komuniteti yt? Po. Por unë mendoj se është... Do shta ta kohën, ta një thojnë, hej, herën tjetër? Jo, nuk kam pas ndaj ankesa e madhë, por prapë se prapë unë jam lumtur, bre. A din diqysh kur je lumtur në fund të ditës, unë jam plotësum. Kur jam të ndihmu në këtë mënyrë, jam shumë aq qetë. Edhe nëse nuk kam vota, edhe nëse nuk jam mod deputetje, unë a din diqysh kam rrit në aq qëllim cili kam pas në jetë. Edhe fotografia tjetër është në një moment tjetër ku ju përsëri... Jo, do të ndalemi këtu, pasaj e komentojmë këtë fotografi. Është... Këto janë fotografi që donim t'i komentonim, në fakt, po ishin më herët. Do dojnë një fotografi ku përsëri kanë dihmuar, dhe më thonë, personat me nevojat të veçanta, me aftësit kufizuara, është edhe ajo pjesë e angazhimit tëndë. Si ndihesh kur ti ju del në ndim këtyre kategorive? O, e parë... Po, këto është aktiviteti bashkë me Hindikosi e Kosovës, jam shumë afermata. Kemi dalë në kafe, në Union. Kemi dalë në kafe. Po, bashkë me ata shumë kanë qenë. Dhe na prej kuvendit kemi provu me kalion një kohë shkurt në karoca, edhe vërtet nuk është lehtë. Ma më thonë, poenta ka qenë na me provu me jetu pak në këpuca e personëme me avsit të kufizum, edhe vërtet është shumë vështirë. Edhe jam të provu me ndihmu sa kam mundësi. Edhe në punë, do më thonë me ligjave, me komisioneve, jam të përcjellë shka janë të bojë dhe qeveri, edhe do më thonë, edhe që shtu një jetë private, tash në këtë moment jam në kontakt me një zotri gjem. Nuk e dija keni pa, është personi me dy kom pa amputum, është pjestari e UQK-s, do më thonë, është shumë në një gjendje shëndetësore shumë rëndë, është në spital në Gjilan, kam shku me vizitu atje, edhe vërtet jam të provu me ndihmu me femrat prej, do më thonë, cili kanë aftësit të kufizum. Vërtet jam shumë, edhe jam shok me ata. Meritojnë gjdo kompliment dhe gjdo lavdat këto aktivitetet tuat si deputete, si e vetme. Por, a nuk mendojnë që shtetit do të duhej ti ishte më i vëmendshëm si shtet për këto raste. Qësh jo. Do shta më mirë do t'ishte ti të mos kesh nevoj, t'ju ndimosh, po shtetit t'i zgjidh problemet e këtyre. Po edin, nuk e di, unë e ndjej se unë e duhet me folë për këto, edin, unë e duhet, shtetit është të ignoru, edin, nuk janë prioritet. Nuk e kanë prioritet. Po nuk janë. Edhe edin, disa herë unë kam djej keqë, edhe edin, kam djej keqë se e me në diputetja, edhe nuk jam në gjendje me bo, qësh unë e mendoj se duhet, sa duhet me ndihmu. A persona me avsit të kofizuar, na vërtet jemi në një pozita kur duhet me ndryshu pak edhe ligjin edhe regulorin, cire janë në fuqi. Kemi pas shumë problem me, dhe me thënë, me tipin e mjekve cili janë të vlerësu gjendje shëndetsore persona me avsit të kofizum. Kemi disa pika në cili na vërtet mundemi me reagu edhe me përmisu gjendjen. Edhe këtu jam të fokusu edhe në komplet energji, bashkë me komisioni, me antari komisionit për drejtave njeriut, vërtet jemi shumë aktiv. Edhe në këtë komision për drejtave njeriut, në fakt nuk ka as pozita, opozita, kur nuk jemi pas problem, do më thonë. Jemi të marrë me problema cili janë ndishë shumë sensitive, ndjeshme, edhe kretë jemi të vërpru në një rukë. Edhe jemi të provu, vërtet jemi të provu me përmisu gjendjen. Ju përgëzojmë, faleminderit shumë. Para që të vazhdojmë me fotografi tjera, i kam disa pyetje që lidhen me kuvendin, punën atje. Shpesh je bërë pjesë e lajmeve për shkak të dukjes. Ka penguar kjo? Në fillim po, masën e jo. Hajdin, kur nuk mundesh me fitu një beteje, hajde bashkë me ata, hajdin. Afro, bashkë. Jo, në fakt, hajdin, në fillim po. Për masën e... Kur kam kuptu se nuk mundëm asune me ndryshua, do me thonë, mendimin cili ata prej media kam pas, edhe kur kam kuptu se nuk mundëm as ndryshu vetën, ajdin, kam provu diqush, ajdin, me pun, pak me, ajdin, me zbut këto titullat cili ka qenë shumë, do me thonë, shumë edhe ofenduse në fillim, por prapë se prapë, ajdin... Je ndjere ofendua ndë njëherë? Po. Edhe nuk ka qenë lehtë për mu, sepse nuk kam pas qaqë përvoj, nuk kam qenë qaqë fuqishëm, a i din me thonë, okej,
këto është një percepcion, domethënë një gazetar ndoshta ose grupa gazetarëve, edhe ka qenë shumë vështirë, ajdin edhe kur ka, ajdin veç mendimi se vjeri ose burin ose fëmit janë tu lexu këto, për mua ka qenë shumë vështirë. Edhe unë mendoj se këto, domethënë prezantimi e një femër në politikë në këtë mënyrë është një pamje shumë e keqe për femrat cili po don Me u bo pjesë politike. Pjesë politike, sepse këtu është ti e të prek në jeta private, ti e të prek, do më thonë, edhe me... I ke inë në familje me këto titullat. A jam unë fajtor, sepse nuk kam ndryshu stili e vjeshës, ndoshta, po. Por nuk mundë me ndryshu vetën për shka ke percepcion e dikush tjetër. Edhe veç kam vazhdu. Edhe tash nuk jam në pozitën e do më thonë, diqësh, tash... Unë e mendoj se Kosova ka pranu një Duda Bale si deputetjet që shtu qësh është. Po, brenda për brenda parlamentit, kështu deputetet të kanë ngacmuar ndë njëherë për shkak të veshjes? Jo, ne jemi shumë kolegiali. Kolegët kanë përkrahur? Jo, kam pas përkrahje, po. Kam pas shumë përkrahje femrat më rendajdin, por diqësh në i vështërsi e madhë nuk kam pas. Deri tash jo. Tash jam moti atje, nuk besoj se... Pozicioni i gazetarëve është në vend të... Nalt janë. Lartë aty dhe gjdo fotografi që e marrin duket provokative. Po, edhe nëse e bojsh zoom, a në ma zoom. Të ka mërzitur kjo? Sa që me thanë, po e lo krejt këtë punë? A, jo. Jo. Jo, jo. Do më thanë, unë jam luftarë. Nuk e drëzohem qaq lehtë. Qysh kam mësu me jetu me këto. Tash nuk kam bas pak problem. Tani do të ashojmë Dudën në një dimension tjetër, do të aboj pyetësori në rë. E kam një pyetësor me 15 pyetje. Okej. Pyetja e parë është kështu. Cili është ushqimi tradicional shqiptar që të pëlqenë mësë shumë ti? Është kam disa. Flia. Flia. Okej. Qëfar me ndonë kur eshe vetën pas qyrë? Hello, beauty! Veç kaq, nuk folë ma shumë? Jo, jo, nuk folë ma shumë. Se mund me ta këthy në i fjallë. Hello, beauty! Thank you! Cila është kafsha nga e cila frikso është mësë shumë ti? Është... Zmija, që shpëton gjelë... Gjarpri, zmija, oke. Njëpëton, gjarpri. Edhe shqiptar për gjarprit... Po, po, e di. Se me ndonë se vuaj njerëzit e drejt? Sepse është shumë vështirë, do më thonë, për njerëz rreth personin është shumë drejt për me kuptu. Ata kanë problem me kuptim. Do më thonë, nuk e kuptojnë? Nuk e kuptojnë, po. Për këtë arsye vuaj? Po. A beson se ekziston karma? Po. Edhe karma është shumë rezikshëm. Shumë e rezikshëm? Po. Ja dënë disa gjëra me thonë, ajtë se të kthehet? Po, kthehet, ma vonë kthehet. Edhe kur haron të kthehet. Oke. Qa me ndonë se ndodhë me ne kur vdesim? Shkojmë në një bot tjetër. Ma e bukur se këtë botë, edhe unë e besoj shumë, do më thonë, unë me feje jam shumë lidhur, edhe s'kam friga për vdekjes, edhe unë e besoj se një dit, krejta kohemi nalt, në një botë shumë ma e bukur se këtë. Faleminderit shumë. Cila është aroma jote e preferuar? Vanilla. Vanilla. Qka me ndonë, ku shkon një mendim kur harrohet? Dikush mrapa, për nëse e motivum, edhe nëse e në situata kër duhet, këthet. Nuk të shkon mrapa, po kur nga duhet? Këthet. Asë gjë nuk harrohet? Si flash, ajdin, si flash. Nëse është rëndësishëm jo. Cila është pytja më e quditshme që ja kanë bërë dikush? Mua? Ma e quditshëm? Ma interesante, ma e veçantë, ma që t'ka habitë.
shumpitja kam pas, po ndoshta është pra për jetën time private, domethënë, është që shi kisë gjithë burin në 16 vite. Ok. Qyshe kësë gjithë burrë? Edhe është interesantë. Qyshe kësë gjithë burrë? Me ndihme e familjës. Me ndihme e familjës. Me mësit? Po. Po e ke pa në fotografit, ka pëllqy tani? Jo, live kam pa. A, live, ok. Kusë pëllqenë më shumë? Qenët apo macet? Macet. Keni macet në shpi, ke pas të njerë? Kam pas, po mas të një kemi po bu shumë lidhe emocionale. Dhe në momenti kër kemi mendu se nuk kemi në gjende për me bajt që shduhet, kër kemi dorzu në familja tjetër, tri dit kemi qenë shumë down shpi. Kretë fëmit, unë, burin, kretë. Dhe që shjemi shumë lehtë jemi të bu lidhje edhe me macën. Okej. Cila fjallë e përmbledhë mas mirë i personalitetin tëndë? Një fjallë e vetme që te identifikon. Energji. Energji. Energji, okej, edhe energjike. Për apo kunder one night stand? Kunder. Kunder. Si kur të parlamenti atje? Gjithmon kunder, one night stand. Jo. Këtë do të doje të ashije në ndër? Bab gjushin tam. Bab gjushin tam. Qëfar do t'i thoje nëse do të ashije në ndër? O, veç një përqafim, kur gjohë. Asgjë më shumë. Nëse, do të dëgjoj një këngë, veç një këngë, tani dhe gjithë jetën, cila do t'ishtë ajo? E ke një këngë? To the moon and back. To the moon and back. Okej. E dhe, pyetja e fundit. Qëfar jam duke me nduar unë tani? Me provoku pak. Me provoku pak. Ja, s'provokova. Faleminderit. Përgjigje shumë të drejtë për drejta dhe të sinqerta. Kalojmë tek fotografia e radhës, të shohim një po ashtu prezantim të punës tënde. Çfarë je duke bërë këtu? Çfarë është kjo? Këto është 8 marsi në repartin onkologjisë. Mrapa me jam Perika, këtu poshtë janë proteza, edhe ata më kam ble një torta, ka qenë surprize për mu, edhe ljule. Vërtet nuk e di, shumë gratë paraderës, me emocion, dhimshme, pak lumëturi, a e di një, kur jetu duru, di shka, për mu është një momenti shumë veçantë. Edhe e di se ata kam pas nevoj për këto. Alo ma shumë, kam qenë ljuptur, sepse e di se ata këtë proteza janë të shfrëzu edhe sot. Vërtet është diçka shumë veçantë. Momenti veçantë, vërtet. Ligji ku ndërdhunë në i grave, Komision për drejtëve njëriut, ekspertat, rethi grupi grave, faza e fundit, jemi të bu një liqë shumë radikal, ku ndërdhuna në i grave, edhe në familje, sepse na e mendojmë se kemi rrit një moment shumë rizik shumë në shtetë, sa rasti vdekis, veç këtë vit kemi fillu me rasti vdekis, me vrave grave, edhe unë e mendoj se është një prej ligjeve ma e rëndësishëm tash në këtë moment në shtetë, edhe jemi praktikisht para leximin e dytë, edhe shumë jam krenar. Kemi bu një punë shumë serios, një ligjë shumë radikal, edhe nëse na e mundemi me protektu bire 40%, ma shumë grase tash, unë jam shumë kënaqër, do më thonë. Ashtë një plej rigjëve, do më thonë kemi prej këse cili pjesë, do më thonë prej kërcinim, prej shantajim, do më thonë në reti social, do më thonë punda në martesa, do më thonë pas darjes, do më thonë, kemi provu me protektu fmit në shpijat kur kanë, do më thonë, dhuna, me shfuqizu gratë pas dhunës, do më thonë, me kthejnë një jeta normale, do më thonë, une mendoj se vërtet kemi provu me bo puna e madhë. Shpresoj se do të kalojnë edhe në leximin e dytë, edhe shpresoj implementimi është shumë e rëndësishëm, edhe
Implementimi është problematik në Kosovë të një fundë, sepse ligjët i kemi të mira, ama zbatimi është problematik në Kosovë. Po, për këto është herën e parë, kur unë si kryetare e këtë komisionit kam provu edhe NGO, do më thonë, shumë kemi bashkëpunu me NGO, do më thonë, me femra cili kanë kalu dhuna, me femra cili kanë mash... Dhe që është radikal, në qëfar aspekti, ku do tjetë më radikal? Denimit. Denimit, do më thonë. Edhe, do më thonë, kretë sistemi, këtu kanë qenë prezente edhe prokuror, edhe gjyqtar, do më thonë, kemi provu me gjatë ku o problemi. Pse një grua është të prit... Dhe ku ishte problemi? Pa, sistemi, prapë sistemi. Po, dhe prapë sistemi, edhe tash kemi provu me këtë legjën me shkurtu, do më thonë, në momenti kur ka ndonë dhuna, prej momenti kur ka ndonë dhuna deri, do më thonë, denimit, do më thonë, me shkurtu kuhën. Edhe unë shpresoj se kemi arrit një qëllim e pastër, edhe unë e mendoj se bile-bile, do më thonë, femrat cili janë dënum, tash kanë një ligjë, do më thonë, barë të zi, me si cilja ta kanë përkrahje, duhet me punu shumë, duhet me punu shumë në marketingu e ligjit, sepse gratë duhet me ditë qëfar drejta ata kanë, edhe gratë duhet non-stop me mbajtë në mendës. Por fletë për gratë, por fletë për gjithë Kosovën, po si që ndronë të komuniteti bosnjak situata? Edhe na në koha e në fundit, do me thonë, na nuk kemi pas këto dhuna në familje, sepse të na në familja ka qenë dishka shumë veçantë. Edhe adin, na jemi komuniteti vogël, edhe nëse jeti dhunus, na krejt e dim, me emër bi emër. Edhe pak presioni adin komunitetve, njerëzve, nuk është lehë për me përbalu. Edhe për tash në koha e fundit, që shjemi të shku në rrugë jeta moderne, edhe mendojnë se se ma shumë kemi dhuna edhe na. Këtë ligjë do të vlenë për gjithë Kosovën, edhe unë do të provoj adin me përcjel këtë ligjin edhe në komuniteti bosnjak, veç femrat mrenda e komuniteti me din qëvarë drejta ata kanë. Me kretë femra e Kosovës. Faleminderit shumë, kalojmë tek fotografia e radhës. Një fotografi me bacën Rifat. Bacën Rifat, po. Kam shku me vizitu. Edhe atje, këto është, do më thonë, në kuvend. Edhe unë veç kam shfrëzu momentin e dirë me pas unë e për veti një foto, për foto ka dalë në media, edhe qem e ftyra e mundëni me pas e kemi qenë shumë lumëtur në momenti kur kam marë foton. Vërtet, unë e respektoj shumë. Vërtet, jam të respektu shumë. Edhe familia, Jashari, edhe si cili luftaru që kësë. Në më thonë, unë e mendoj, veç nuk du me mendu, e qëfar Kosovën do djetë sot pa këto luftare të u që kësë. Në më thonë, zbesoj se na... Asë unë si deputetja, asë na si Kosovë, asë i shoqëri, do t'jesë shumë andrushe edhe një faliminderim veçantë për së cili, cili ka japë dhe kontribut. Mërënda, vërtet. Edhe, unë e spritoja, edhe unë e folim shumë haptës për këto, ata kanë shumë përkrahje prej meje, edhe sot shoqata e luftare të UÇK-s, edhe sot jemi në kontakt me ata, jam të provu me ndihmu edhe femre cili kanë pas dhuna në koha e luftës, pas luftës, do më thonë, shumë kemi, jemi non-stop në kontakt edhe me ata. Dhe më tonë, vërtet jam të provu me bo një pun e mirë. Edhe diqysh kam kalu të i ki drejtë, diqysh kam kalu, dhe më tonë, një kufi si një deputeti i komunitetve mrenda e kuvendit. Diri tash, une mendoj, edhe shpresoj se nuk jam gabim. Kemi pas, dhe më tonë, komuniteti, kretë komunitet, ka qena e dinë këtu edhe nuk kanë përzi, do më thonë, në puna nëse është jashtë e komunitetve. Do më thonë, komunitet ronë veç probleme në Rome, Turk veç për probleme, më nga Bosnjak. Unë, në fakt, kam kalu këtë kufi edhe unë e kam mendu se unë jam deputetja, jam me vota e komunitetve Bosnjak, jam përshka ke Bosnjakve këtu, edhe 100% jam të provu, me ndihmu puna e deputetve e ligja. Na nuk jemi ekzekutiv. Na jemi legislativ, na nuk mundemi me bod, na i puna e madhë, na mundemi me fol, mundemi me qitë në tavolin probleme dhe me provu me gjithë gjithje. Por në fakt, unë e mendoj se jam një prej deputetve cili kam kalu këtë kofi e komunitetve. Edhe kam pas disa komenta, po ti nuk je shqiptare, shka e të fol tash për komuniteti shqiptar. Nëse nuk i ki qenë pjesë e një luftës u që kë, ku shqeti me fol për luftën. Dikush, unë e nuk kam pranu këto. Nuk du me pranu këto. Në më thonë, unë jam deputetja e Kosovës. Dhe vërtet, jam, në më thonë, bile-bile jam të votu që shënë e mendoj se duhet, edhe jam të përzi atje kur unë e mendoj se mundëm me kontribu,
Me duhet se jam të bubu në e mirë. Vërtet. Për te nuk je ekzekutiv. Shumë gjatë je në parlament. E ke menduar ku do të doje të ishe në ekzekutiv? Si ministre, për shembull. Ajdin, puna e qeverisë është teamwork. Nëse nuk je bashkë, ajdin, nëse nuk je bashkëpunoj mirë, nuk mund të shme qenë ministre e mirë. Për krahje, unë e mendoj se kretë gjera rëndësishëm cilë është të ndollë në Kosovë, është të ndollë në kuvend. Dhe unë e mendoj se kuvendi si shpia është shumë fuqishëm. Dhe na në fakt jemi të monitoru puna e qeverisë. Edhe unë e kam gjatë vetën si deputetja. Ndoshta kam mendu se qësh është puna e ministreve, edhin kush me në nënshkrim ti mundësh me bo, edhin punë, por nuk e besoj se është lehtë. Edhe unë e mendojnë se përgjithësia shumë është individuale dhe shumë e madhë. Diqësh unë jam shumë... Je komode në parlament. Po. Po nëse do të duaj, cilën ministri do të duaj e ta u theqje? Ku me ndonë se do t'jepje më shumë kontribut? Ministrin për komunitetet dhe këtë. Ministrin për komunitetet? Po. Okej, faleminderit shumë. Kalojmë tek fotografia e radhës. E tani këtu është familja. Po. Me radhë, nga cila po fillojmë këtu? Bajrami, kemi dalë me familje. Na Bajramin kemi tradicional dhe... Do më thonë, 3 dite e parë jemi të shku veç në familja, do më thonë, retin e parë. Do më thonë, për Bajram kjo është foto? Po, foto e Bajramit, po. Po, mi trego emrat. Burin kam Shaban, vajza është Zeina, djallin e madhë Berin, dhe djallin e vogël Alek. Sa janë në mosha? Rritur janë. Rritur? Po, 24, djallin... e madhë, 22 vajza dhe 15 vite është ashtë djallin e vukl. Janë vënuk ta pak? Êshtë dashtë mu martu dhe rita shë? Po, si jam të përzi atje. Kje të përzi, po jo me krasu me prindre si vjen që pak janë vënuk. Po, une gati jam. Gati jam? Po, që të bësh vjerë? Po, të shvarët, po, pa shvarët prej ata, po. Djallin kam në Austri, atje është të punu të ashe dhe të jetu. Dikush, jemi të bu pak influencë, hajde, ajdin, shka e të pritash, pak. Ma shumë vjere edhe nona, se na, unë edhe burin, por unë e besoj se janë rritur, unë e besoj se ata din shka duhet, edhe veç jam të prit momenti kër ata vendosin. Vajzën kam në shku, po... Deshta me pyt cilit në gjanë ma shumë, po ajo vajza është krejtë si ti. Po, vajza, po. Edhe, ajdin, na... Dikush, buri nuk ka pas motër, edhe une jo, edhe na jemi shumë emocion me vajzën, a e din, dikush, jemi shumë ma e lidhur. Vajzën kemi si princes në shpi, ata dy janë bashkull, ma fuqishëm janë. E keni në shtëpi vajzën, apo është diku? Jo, është në Macedoni, është në, tash është viti e pestë fakulteti mjekësis, përgjithshëm, po mjekësi, është në Shkupë. Djali e madhë në Austri, unë e beburin veç me djali në vogël jemi shpi. E jep vajzën ka tunë tja jo? A të kanë pytë kështu? Nuk e di. Unë e se është ljumë tërë, po. Por, pa naj dëshire madhë. Qilit në gjanë më shumë si karakter? Vajzë. Vajza. Vajza, po. Vajza është me ma shumë energji, ajdin, diqësh është gati për minë, gjdo rizik, është, ajdin, ma e, nuk e di, është shumë e njëjtë si unë. Dhe, këta janë në profesionet tjera, më të qeta se politika, më me pak fjallë se politika, nuk bënë shumë publik. Si përjetojnë ta kritikat në raport me ty? Po, ata kanë qenë shumë e vogël kër unë kam minë në politikë, për shembull, pas 13 vite, 14, po. Ata kanë qenë pjesë e jetës teme, unë kam shku me ata edhe në takima, kam marrë me veti në kuvend. Për shembull, djali e vogël ka kalu ma e keqë, sepse me mu ka qenë non-stop, non-stop, në si cili takimi partisë. Kër kam pas aktiviteti ashpis me gratë, me kretë, ka qenë me mu. Dhe djallë është politikan e vogël, din kretë, politikan me emër, bi emër, parti, kretë, din. Vërtet është shumë lidur me punën cili unë jam të bo. Jemi të full,
do më thonë, ata janë ty ape de kritika, në cili jam gati për me marrë për ata. Është normale, edhe, edhe unë kam gabu shumë herë normale, kush është të punu është të gabu, edhe ta me njera amo, se bo këto, se nuk është mirë. Cili është ma kritik? Djalja vajza. Vajza. Vajza është të përcjellë, është non-stop në rrjetet sociale, edhe është të përcjellë edhe komenta, edhe krit, edhe në fund e ditës se i non, kujdes, nuk është mirë, ose është mirë, bravo, ke qenë perfekte. Por, diqysh për krakje për familjes, kam pas non-stop. Me fillu prej burin, edhe familia, do më thënë vjeri, vjera, sepse na jemi tu e tu bashk, kam pas non-stop për krakje për ata, edhe këto ka qenë fuqia veçantë për mu. Vërtet, pa ata nuk është mund shumë, ajdin, sepse, ajdin, nëse nuk je rahat shpi, nuk mundesh me qenë as me suksese edhe me vullnet për me punu pun, në qështë duhet me bu naj kombinim, është shumë rëndësishëm. Por nuk është leht, nuk është leht. Sigurisht, politika të mbanë largë fëmive. Thejë që djalin e vogël e ke marrë gjithmonë me vete. Po, ndjenë se ju ke munguar, apo të kanë munguar fëmijët gjatë kësaj kohë? Po, kam pas një kohë, hajdin, kur kam ndjej unë se nona e keqë. Sepse nuk... Jenë ndjerë si nona e keqë? Pa, hajdin, përshka ke mungesa e kohës, sepse politike nuk mund është me bo si punë, të ore edhe masa ne jam shpi. Aktiviteti, hajdin, pas dite, takimi me njerëzve, sepse unë e punë kam kontakt me njerëzve. Edhe në të këto thiri, ajde me pi kafe, diqysh është shumë rënd, ajde në pas dite, ose jam të marë, ajde në buri edhe fëmit, ajde në janë qështë gjatës ose anë, majtës, edhe unë jam të bu, ajde në, do më thonë, takime, edhe që jam të këqura, ajde në hajde. Ajde në se poqeshëm me ty, me këtë orarin, të rego kur të ka telefonu a i shumë vona, e djela, si ka qenë, të rego si ishte a historia, që ka të ka thonë. U vërteta ka qënë. Në thuaj? Po, mi ka thirë ka ora 11:20, qështu. Mramje? Mramje dilën. Të dilën? Po, edhe 9 herë, 10 herë, edhe une nuk kam hapë telefonin, edhe buri ka thonë, mere telefonin se ndoshta është diçka shumë serios, për është vikend. Edhe unë kam hapë telefonin, e kam thonë halla, edhe ka thonë, o, ku e deputet që e shpia, e dirë, ka thonë, e, që edhe unë e me gruen jam të këqyra, e dirë një serial, edhe kemi me ndu bre këto për shtullën, e dirë bandera, ku janë, tek janë. Edhe unë kam thonë, jetu thirë në dilën, e dirë për shtullën, ka thonë, po, e, ma, edhe unë jam të dalë në dilën me votu për juve, e dirë. Edhe unë, e dirë, nja e 20 sekunda, e din pa fjallë kam qenë, dhe në përse këndërë, o, kërkoj falje. Po së tirë që e mërë gjithësohet që të bëtë e honë. Që e ka po dilën për tirë për shtylla, po edhe ju dilën për atoni me vëtue. Po, po, edhe ka pas drejtë. Faleminderit shumë. Duda, për ta mbyllur, i kam disa pytje provokative tash. Ajde, ajde. Për shembul, imaginoje për të vjen një e-mail, edhe për ju vjen një sekret shtetëror, që vetëm ti edhe president jeni të informuar. Qëfar bënë? A i të rekon dikujt? Uff, svida. Kujt i kështë besu me i të regu? Apo kërkujt hiq? Jo, hiq. Shumë pak kam besim. Shumë pak. Për sekret e shtetërore, si të regon kërkujt? Jo, hiq. Me vjusën me njerë prezidenti, shka e bojmë, e bojmë plan me prezidentin. Jo, vërtet, nuk e besoj shumë. A, edin, kam qenë në pozita, do më thonë, në pozita shumë herë, kur kam, vërtet, a, edin, kur kam njës me hupa, edin, besim, edhe tash jam në pozita kur vërtet nuk e besoj. Edhe kur është puna e shtetit, unë e mendoj se është shumë rëndësishëm edhe zbesoj se do të foli me naj person. Nuk e besoj. Top secret, bravo. Top secret. Si do të veproje, në qovë se je punësuar t'i ku, dhe pas një kohë, shefit thot, t'ko marrë më punë veç pëse je bukur. Une edhe sot kam këtë situatë, jo veç kam përjetu, jo njerë. Kam pas, për këto nuk kam folë, për une nuk e inë në emrat e dekret, por... Si situat? Po, si situat. Kam shku me provu puna si profesoresha, sepse unë kam përfundu PhD dhe unë e mendoj nuk ka qënë tash.
Po, maherët, edhe kam shku, deputetja kam qenë, edhe kam shku në një universitet ajtin, me ndërzu letrat, edhe venç me provu. Nuk ka qenë super rëndësishëm për mu në jetë, por diqysh hajde me provu, edhe në qysh është. Edhe kur kam shku atje, mik pritje ka qenë shumë e mirë. Kam ndërzu letrat kretë, por gjysore pas do më thënë takimi zyrtar, kam edhe një prej personave, ka nisë me shkru me oferta jo bash mirë, pa marë parasur se kanë qenë deputetja edhe, pa marë parasur se e dinë se unë jam një zë shumë fuqishëm kundër këto, edhe unë kam gjetë vete në një situata shumë e keqe, kam qenë gati me riziku, me reagur radikal, edhe okay. Në fakt kam reagur, kam thënë, a e ti, normal, a e din ti e parë, shka e të bo. A e din, dëqysh, vërtet kam qenë në një situata kur kam mendu shka me bo, a e din, veç me thonë tipin ku ka vend, se s'ki drejt me bo këto, ka mendu që shë janë pëtu femra tjera cili nuk kanë qaqë fuqishën, unë janë deputetja prapë, se prapë nuk është lehtë me luj me një deputete, por vërtet është shumë vështirë. Është shumë vështirë. Është e kaluar si edhe situatë. Unë e mendoj se cili gruja në Kosovë ka përjetu bile një herë këtë situatë. Edhe shumë keqë. Vërtet është shumë keqë. Faleminderit që e rëfeve tek ne. Tani, si deputete, ju pëlqen shumë qytetarve. Ju pëlqen edhe burrave. Në qofë se dikush, një fanë si yti, në prezencë të bashkëshortit, a e vjenë të thotë, o, për du mu martu me ty. Qarë dhe ti thoje? Pu, më bisedu me burin e parë. Bisedu me burin. Une, qaqë oferta, nuk kam pas bashkë. Por, shpesh kur jemi në për qytet, a bon një foto, deputeti, unë jam me burin, me fëmit, nuk kam refuzu... Gjelë në zonë burre? Ju, di që shkam su, ajdin. Nuk kam refuzu as një person. Të më thënë, unë e mendoj për mua është kënëci. Oke. Edhe nuk kam refuzu dhe rritash, as një foto nuk kam refuzu. Oke, faleminderi që më për përgjigjët. Nëse, ndë njëherë të shpo përgjigjëm, unë tërheq pytjen. Jo, lirisht. Qëfar do të bëje nëse një vajzë vjen dhe ju të regon se është nga cmuar seksualisht nga të dikush? Si do të reagoje ti? Luftojmë bashkë. Luftojmë bashkë. Nëse është gati për me luftu, luftojmë bashkë. Nëse nuk është gati për me luftu, ma pak të unë mund me ullë edhe me bisedu, diqush ajdin me japë na i fuqive qantë, mos me përjetu edhe njëherë situatën e njëtë, edhe nëse përjetoj, qysh me reagu ajdin. Nuk mundem asë një person me jabë drejt me kërcnu ose na femra duhet me ajdin, është momenti maj keqë në karierën tem ka qenë kur kam kuptu se femrat nuk kanë ajdin përkrahje femrave që shduhet me pas edhe në mrenda e një partia politike une e kuptoj do me thonë konkurenca, kuptoj kret regull është, është tregu edhe na kreti jemi konkurencë, por nëse nuk i ki përkrahje prej femrave, unë e mendoj se është momenti shumë me vështirë, edhe unë e mendoj se nëse jam në situatën e njëjtë, nëse vajzë dhe pëdonë me luftu, luftojmë bashkë, nëse jo, e bisedojmë. Faleminderit. Tani, shkojmë të kodi civil. Ke qenë kundër. E dim. Në qofë se do t'ju duhe që pa tjetër, ose t'a votoni kodin civil, ose të linit deputetën, do të avotoje? Jo. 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 Do më thënë, nasë një mënyrë, nuk e voton kodin civil, përshka këta ti nenit për martesat? Une në përgjithsi nuk jam kunder kodit civil. Unë jam, kemi një nenë specifik, dhe unë shumë herë kam folë për këto, por do më thënë, nuk kam prit, vërtet nuk kam prit, me pas qa që ofendimet, unë kam përjetu 3-4 dit shumë vështirë, edhe në rrugë, në rreti sociale... Po edhe e këtë denoncuar një farë mjëre këta? Shumë. Edhe në fakt nuk kam ditë sa janë fuqishëm, edhe nuk kam ditë sa nuk janë gati për me du gjunaj mendimi tjere. Qëre, nëse ti e të dalë me lupë drejtë për vetës, ata mendojnë se kanë drejtë, ti duhet me qenë do me thonë gati edhe me dëgju mendimi e dikush tjetër cili nuk është një si mendimin cili ti i ki. është shumë normal.
Nëse ti i ki drejt me lup një drejt, unë kam drejt me fol për këtë drejtin shka unë e mendoj. Po ti e kryetare e komisionit për drejtat e njerëzit. Po, to ka qenë momenti mai... Ajo është një nga drejtat e njerëzit, prandaj këtu është ajo problematika. Është, por qyre, pozita e një, pozita cili unë kam tash si, si kryetare e drejtave, komisionit për drejtave njerëzit, nuk mu me ndryshu mendimin cili unë e kam. Kur? Në më thonë është pozita. Edhe unë e marë përgjithsi për këto. Do më thonë, unë e punoj shumë. Nuk është tash se unë jam kryetare e keqe, veç nuk kam përkrahë, do më thonë, komuniteti LGBT. Është ka o me kret tjetër, në cilë jam shumë mirë, cilë bile unë e mendoj se jam të punu shumë. Ata nuk kanë marë këto... Më thonë, edhe nëse duhet me hek dorë për deputetës, hek dorë, por nuk e votojnë. Jo. Ok, faleminderit për përgjigje. Një përgjigje në të njëjtën vi. Çfarë do të bëje nëse do ta kuptoje se një shoqe e jotja, shoqe, e keni shoqe? Po. Thotë unë kam net me ty edhe kam ndjenja për ty. Është dashurun ty. Hajzërat. E bisedojmë. Ndodh. Jo, e bisedojmë. Po do më thonë është ndjenje e një anësh, do më thonë është një veç një drejtim. Unë nuk e besoj se unë e mund me kthej, do më thonë emocion e njëjta. Jo, si do të reagoje ti se jo. Po, nuk e du me ofendu, unë e respektoj ndjenjat, por nuk e mendoj se na nuk mundemi me gjithë vetën, do më thonë në këtë situatë jo kur. Do të vazhdoje ta kesh shoqe? Po, por më njura pak ma sensitive. Unë kujdeshëm shumë ma shumë. Me shumë kujdes. Faleminderit shumë. Përgjigja ishte diplomatike, po pyetja shumë e vështirë. E tash e diçka ma të vështirë. Gjithkohën po e lavdon burrin. Okej. Po çka në qovë se e kupton mas shumë vitër se të ka trathuaj? Pas shumë vita? Po ti e kupton, ka që shumë vite je bashkë me ta dhe e mendon që të ka trastu dikur, qëfar bën? Do të pagojsh. Jo, në fakt, unë kam një medim special, do më thënë, une, për trakti, do më thënë, është keqe, edhe është ofendim për personaliteti, ajdin okay. Mrenda e një shoqëri, ajdin mrenda e një shpi, është ofendim edhe për mu personalisht edhe për fëmive, por nëse une nuk e di, është vjetër, por unë e mendoj se është në vend. Nëse unë e nuk e kuptoj, bane. Por nëse unë e kuptoj, keqi ki. Qëka i kishe thonë? Thona? Qëka i kishe thonë? Jo, kur gjo, pa fjallë. Pa fjallë? Keqi. S'kishe fonë, Marit. Veshme prajë. Oke, në regullë. Ke deklaru që je besimtare. Po. Qka në qovë se dikush nga deputetet, aty kolegë, thot, zoti nuk ekziston? Oho, kam pas. Kam pas? Po, po. Po, qëre, feja është diçka private, edhe unë mendoj feja është tije, feja nëse nuk e ndjesh feja mbrande e vetës, për fejen, mos fol për feja, feja është diçka mbranda. Edhe ty mundësh me fol për fejen, ka donë me folë, unë e fejen kam mërënda e vetës. Kur nuk mundësh me ndryshu fejen teme, mendimin për fejen teme, mendimi, në më thonë, unë e cili unë kam bo lidur me fejen, dhe mundësh me folë. Për mu, ajdin, vështë që janë fjaltë. Kur nuk mundësh me prejkë fejen teme mërënda e vetës? Kur? Me asë një veprim, me asë një fjalë, kur? Po, kur të thotë dikush kështu dhe e dinë, se ti e besimtari, i bjen që po të provokonë. Po, por ajdin, une mendoj se Zoti është dishka qa që e madhë, se s'ka vlenë, nëse dikush nuk beson në Zoti, nuk vlenë bre asë me folë me këtë person. Nuk vlenë, une nuk inë. Pytja e fundit. Qfar do të bëje në qofë se në mënyrë hipotetike të ofrohet posti i kryeministrës së Bosnjës? Do të pranoje? A, me njëherë. Me njerë? Me njerë. Qëfar do të bëje? Uf! Veç tash është të rotullon që 4-5 mundësia, ajdin. Ska viza. Sku me njerë, me Kosovën, shteti binjak. Jo, unë e mendoj se ata janë të gabu shumë. Unë e di se nuk kanë lehtë. Edhe na jemi në hapë shumë afer për me bo gabimin e njej që shë ata kanë bo me asociacionë. Edhe shpresoj Zotin se nuk e
përsëritëm gabimin në njëjtë, sepse këtë asociacion është shumë afër. Edhe ata kanë adin marrveshje në Daytonit edhe dyqysha, edhe ata pa, adin, pa me mendu për pasoja kanë fillu, adin, në Republika Srpska, hajde, e bojmë, adin. Për tash, shumë problem kanë. Ata në fakt nuk kanë shteti stabil për shkak e Republika Srpska. Ata kanë një dodiku cili është problemi kryesor. Pa ma parasysh sa kanë vullnet për me punu, sa pa ma parasysh që vaj planet ta kanë, ti ki një dodiku cili është kundër non-stop edhe. Sens, i është... Për njëtin rezik e shihni me asociacionin të këne? Po, afer jemi të më përsërit gabim. Unë e shpresoj se kryeministër din, unë e shpresoj se kryeministër ka pa shka ka ndonë në Bosnia. Do më tonë, na mundemi me mesu prej gabimin cili ata kanë bo. Ajdin, nuk i arsye tim nëse e të gabu, sepse i ki pa shka ka ndonë në Bosnia. Ta është duhet me qenë shuma, ajdin, shuma e vendosur. Ajdin, edhe me prish bre nëse dun, veç mos e bo këto, sepse nuk kemi shtetë, masa ne si e shtetë. Nuk e shtetë. Oke. Okay. Faleminderit shumë. Faleminderit Narcisë që pata sonte në Libero. Faleminderit shumë për gjitha përgjigjet. Faleminderit edhe juve, edhe ladies këtu. Faleminderit edhe. Kemi po duhet në një dimension krejtësisht tjetër në shumë situata dhe shumë pyetje interesante. Faleminderit shumë. Faleminderit. Sikur të nderuar, këtu e mbyllim Liberon për sonte, do të qemi bashkë të premten. Deri të premten, ju uroj një javë të mbarë.